22 shtatori shënohet si dita ndërkomtare pa makina. Kjo ditë është shumë e rëndësishme për mjedisin jetësor, respektimi kësaj datën të kontrit për drejt në ullin e ndotjes a ajrit. Ndo të tashmë është një fakt të hidhur, pasi përveç faktë që përshkatrojt po planetit tokë, rridhimish vjetë në rezikë edhe jeta, përfshiftu edhe jetë njërzore. Ndërë arsuet kryesore të ndotjes a ambjendit është edhe përdorimi të e për Në kuadrë të këtaj dite në Pogradec nuk realizohet asin aktivitet për sensibilizimin e njerëzve që të shmangin të pakton për një dit, makinat e tyre të cilat emetojnë lënë të dëmshme për organizmin dhe si një përpjekje për të kontribuar në mbrojtjet të mjedisit. Në qytetet të ndryshme apo dhe krye qytetet e Europës në këtë dit shmangin në me makina dhe në vend të tyre përdore në bicikleta dhe ecje në këmpë. Në rrugët e qytetit Brek Liqenor, edhe sot, shie makinat të cilat lëvisin si gjdo dit, të pak të janë personat të cilat përdorin bicikletat, ndërgjegjësimi këtë qytetarve është i rëndësishëm, jo vetëm në ditë të veçanta, të mbrosh mjë disin ku jeton ka shumë rëndësi.